Okay. Ju falenderoj gjithë për pjesëmarrjen e sotme. Dhe tema e mësimit që ne do të diskutojmë për sot është një temë të cilën ndoshta shpeshherë ne e diskutojmë, por nuk është keq që të ripërsërisim dhe të sjellim në vëmendje të gjitha mënyrat të cilat ne do të na ndihmojnë shumë për mjetisin ku ne jetojmë. Tema e sotme është ndikimi i veprimtarisë së njeriu në mjedisin natyror të vendbanimit tonë. Pra shohim që një rol kryesor në mjedis luan njeriu. Për të përmirësuar jetën në ndërhyrje në mjedis, ne zakonisht mundohemi që ta transformojmë atë. Por në gjithë këto vite, bashkë me ndryshimet pozitive, kemi shkaktuar edhe ndryshime negative. Ndërkohë që kemi për detyrë ta mbrojmë mjedisin, ne kemi sjell edhe njësër probleme të tjera. Çfarë probleme mjedisore dalloni ju në zonën tuaj? Po, Kevin? Dalloj në Tiranë, për shembull, dalloj shumë ndotje. Dëmtimin e zonave të gjelbërta. Aha. Elio, ja të pyesim Elio, diçka tjetër? Në Tiranë shikoj shumë njerëz që nuk i hedhin plerat në koshin e plerave dhe aty ku duhen, po i hedhin në tokë. Bravo Elio, shumë drejt. Kjo i shkakton shumë dëm natyrës. Shumë drejt. Tjetër, të gjejmë tjetër? Shikojmë pak dorën. Kush, mund t'i hapim zërat? Emi, po Emi? Unë shikoj e harova dëmtimin e parqeve për të krijuar parkime ose rrugë për makina, përdorimin e shumë të makinave, njerëzit ndotin tokën. Okej, por faktikisht, kur themi, si ndikon njeriu mbi mjedis? Dhe pa dyshim që kemi dy medale të ndryshme, pozitivisht dhe negativisht. Kur ne themi ndikon pozitivisht, cilat janë disa alternativa që ju mund të vendosnit, kur njeriu ndikon pozitivisht në mjedis? Çfarë bën njeriu për të ndihmuar mjedisin në këtë rast? Po, Abigela? Njeriu për të ndihmuar mjedisin, jo këtë kohë të fundit, po pak më parë, kërbashkjaku ka mbjell disa pemë, e ka për Tiranën më të gjelbër, por thjesht ka dëmtuar duke... Flasim vetëm për anën pozitive tani. Pastaj, anën negative? Po, një tjetër? Dioni? Në anën pozitive apo anën negative, më thua? Pozitivisht, flasim pozitivisht. Okej. Unë mendoj sepse gjëra pozitive që kanë bërë në mjedisin tonë, mjedisin ku banoj unë, është që kanë paksuar kalimin e makinave. Dhe kanë hapur parqe të reja që njerëzit të shkojnë. Dhe kanë vënë disa njerëz që të shohin në qofse do kush hedh ndonjë mbeturin ose diçka që e... O, shumë mirë, shumë mirë. Bravo te klasa jote. Endi, ta dëgjojmë pak Endi? Po Endi? Si mendon ti Endi? Ana pozitive apo negative? Po, atë që mendon ti pozitivisht ose negativisht? Negativisht do të them që në Tiranë ka shumë makina dhe formohet shumë trafiqe. Ndërkohë në trafiqe rrin shumë makina dhe del një pym shumë i madh. Mirë, unë do të pyesja Kevin. Kevin, si mendon çfarë mund të bënim ne si gjën më të mirë, idealen për mjedisin? Ti sipas mendimit tënd, çfarë do vendosje? Për të hequr të gjitha këto
pjesë të cilat neve ose veprimtari negative që shkakton njeriu. Çfarë do vendosje ti për ta ndaluar këtë gjë? Nga trafiku automobilistik, unë dështoja rrugët e bicikletave. Bravo, shumë mirë. E trotuaret për njerëzit në këmbë. Bravo, do shtoja parqet dhe zonat e gjelbërta. Dhe do mundohesha që të gjitha mbeturinat të ricikloheshin. Dhe ato që janë të paricikluheshme. Bravo. Nuk e di se çfarë mund të bëjmë ato të para. Bravo, shumë mirë, shumë gjëra të mira. Mirë atëherë, a mund të shohim të gjithë me radhë këto lloj ndotje që shkaktohen pikërisht nga veprimtaria e njeriu. Ndotjet ne i klasifikojmë në disa llojsh. Kemi ndotjen e ajrit, ndotjen e tokave. Llojet e ndotjeve ne gjithashtu i shohim edhe tek ndotja e ujrave. Por kemi edhe një lloj ndotje tjetër që është ndotja akustike. Parë do të ndotja akustike, kur themi ndotja ajrit, nga se mund të shkaktohet ndotja ajrit në mjedis? Kush e shkakton në ndotja? Heges. Përdorimi shumë të makinave. Shumë mirë, tjetër, përveç aulona, përveç makinave. Besoj se e shohim dhe të foto. Po aulona. Mjedis në shtëpia jonë, dhe ne duhet ta mbajmë pastër, ta ruajmë dhe ta mbrojmë nga çdo kërcënim dhe nga vetja jonë. Shumë mirë. Dhe një mesazh, ne do mundojmë ta japim në fund një mesazh. Tjetër, përdorim sa më shumë. Abigail. Ndotja e ajrit përbëhet nga përdorimi shumë të fabrikave. Edhe i fabrikave, i xhaqeve. Atëherë, në rasë ne do të kishim të vreta, sepse është edhe e domosdoshme në industri, çfarë mund t'i ndryshonit ju këtyre fabrikave? Çfarë mund t'i ndryshonit mos të ndikoni në ndotin e marit të ajrit? Tëse? Po, Kevin. Të ndërtoheshin në tokat të thata, dhe në zonat të pabanuara, lartë qytetit. Shumë mirë. Ato ishte tre... Dhe të prodhonin më pak gjëra dhe që të shlirojnë më pak ty. A do ishte më e drejtë që të vendoseshin më shumë filtra dhe të filtronin të gjithë të tymin e ndotur që do të dilte në ajër? Nëse se të jam një mendim? Po, pa tjetër, mësuaj. Si që jam dhe këto ditë dhe sot me që ishin bëkuar gjithë shka, që nuk lejohenin, edhe unë dhe doja që fabrikat çdo fundjavë të mbylleshin. Shumë gjë interesante do ishte. Të paktën çdo fundjavë mund të kishim ndalimin e këtyre dhe ne do ta shikonim dhe do të vinim re që do të kishim një reduktim të ndotjes. Po, kur themi ndotja e tokave, si mund të ndoten tokat? Nëse se mund të thëja diçka për ndotjen e ajrit dhe të tokave? Po, pa tjetër. Po. Ndotja e ajrit shkaktohet dhe nga djegje e shumë të mbeturinave, bravo, në toka gjelbërta, zakonisht në tokë, në kodra dhe aty ndotet dhe toka edhe ajrit. Shumë e drejtë. Po, kur themi pikërisht për ndotjen e tokave, nga se mund të ndoten tokat? Nga mbeturinat? Nga mbeturinat që mund të hedhim. Tjetër, po ta shikoni dhe në foto. Shikoni me kujdes. Janë delja hidrokarbureve në këto toka. Apo jo? Po. Tjetër, përveç ke hedhinit? Elio? Nga zjarët e shumëta. Shumë e drejt, nga zjarët e shumëta. Nga pyet që digjen. Po mirë, të gjitha këto ndikojnë vërtet, por ama çfarë pasojash do të vinë në qoftë se tokat do të jenë të ndotura? Nëse se... Çfarë pasojash do të vinë? Shpejt goca, të shohim pak. Nëse se... Ana, si mendon? Nuk po na dëgjon Brian, prandaj të vajni zërin direkt. Tjetër, kë kemi? Aulona? Po, Aulona? Në mënyrë që drejt për drejt është ose të tërthor prej
preken të gjitha gjallesat dhe dëmtojnë. Bravo, shumë bukur e ke thënë. Të gjitha gjallesat do preken. Tjetër, çfarë do të ndodhi përveç këtyre në bimësia? A do të jetë një bimësie mirë dhe e sigurt për shëndetin ton? Jo. Jo. Sepse ne, në qovë se do të mbjellim perime apo fruta dhe do t'i konsumojmë më pas, e gjithë kjo ndotje, ku do të shkoj? Në organizmin ton, apo jo? Dhe të kam përë shumë të. Dhe kjo çfarë do të pasoj? Do të pasoj probleme shëndetësore. Ashtu si kurse edhe ndotja e arit, edhe ndotja e tokave, të gjitha do të vinë në organizmin ton. Ku kur kemi ndotja ujrave, ujrat e lumeve, të deteve, si mund të ndoten? Qëse? Tjetër, po shof të njëtë në zënës, të shikojmë të duart e tjera, po shof të njëtë në zënës. Abigila? Ndotja ujrave përbohen nga mbeturinat që, për shumë restorantet ose shtëpik në cjerin dhe përfundojnë në për det. Për lumen, fatkejsisht, edhe nga karburante, nafta. Bravo. Melina, si mendon? Mendoj se lumen ndoten nga shkarkimet urbane dhe industriale. Bravo, shumë e drejtë. Dhe pastaj të gjitha lumen, kur e kanë kryderjen e tyre, kanë padyshim në det? Në det. Çfarë do ndodhi më pas në det? Çfarë pasojash, Kroiza? Nëse ujrat janë të ndotura, njerëzit mund të futen brenda edhe do të kenë shumë sëmundje të ndryshme. Do të ketë sëmundje, tjetër do të mund të shkaktoj probleme dhe për botën e gjallë nënojore, për peshqit? Edhe ne i konsumojmë peshqit, apo jo? Për sërit jo ku do vija, do vi në organizmin të? Edhe ne shkojmë edhe pushojmë edhe në detë. Kështu që do të lajemi në det, a mund të na shkaktojnë probleme në lëkurën tonë? Po. Po. Pra të gjitha këto lloj ndotje kanë një pasojë shumë të madhe dhe të rëndë që krahas gjithë problematikave që krijohen në mjedis, gjithë pasoja më e madhe shkon në organizmin tonë. Kur ndotja akustike? E dini që është ndotja akustike? Tjetër, të shikojmë një tjetër? Tjetër? Gocat, sunat? Nuk po shikojmë duart e tjera? Dario? Ndotja akustike është ndotja planore, më shikojmë. Aha. Nga se shkaktohet kjo? Zakonisht shkaktohet në për zona shumë të banuara ose zona urbane. Bravo. Një ketë njërëzor që shkaktojnë zhurmë. Zhurmë. Për shumbull, ka në një rast të që specifik që ti e ke ndjerë dhe ke thënë o, po, nuk po e duroj, do të gjithë këtë zhurmë. Më të një shumbull që ti të kanë ndeshur në jetën të ndetë përdiqme? Kur kanë qënë të shtëpje gjyshes, dikut një lagjëm e këtje, po bërë një tasëm në shtëpje dhe së po më linin të fila gjyshë. U ankova atë policia dhe... Po, shme drejt. Tjetër, ju ka ndodhur në njërë të dëgjoni atë zhurmën e trapanit? Po. E ajo është shumë, shumë e fort, apo jo, dhe ajo në atë njënë e të vërtet një bezit madhe. Buria e makinës... Ju ka ndodhur në njërë në trafik dhe të dëgjojmë edhe buri, makina, shë bijen pa pushim? Po. Na jepni në i shëmbull që ju ka ndodhër ju. Abigila? Një herë kër unë kam dalë me shëtitja më mamen, ka qënë një trafik i papar, dhe makinat, dhe më thënë njerë, se nuk ishën të të rrueshën, por thjesht i binin boris dhe kryoj një shumë e për të rrueshme dhe më më bërë me zimje koke. Por gjithë më në Tiran është kështu pasi ka një përmëtësi shumë të madhe. Po, shumë e drejt. Prandaj, dhe këtu, pa të shimë që shumë më pëlqeu a i fakti që në zori Abigail dhe tha, më bëri me dhimje koke, sepse na kryojnë probleme
aty ku e përmendi dhe Abigaila, por edhe tek veshët. Kemi ka pas raste të cilat kanë qenë edhe njerëz që kanë humbur dëgjimin në rast se punojnë, sidomos ata që punojnë kryesisht pranë këtyre zhurmave. Dhe që janë nën efektin e këtyre zhurmave të dëmshme gjatë gjithë kohës. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të mbrohemi edhe nga këto lloj zhurmash. Mirë, shumë mirë, më pëlqeu shumë fakti që ju kishit shembuj, a dhe dhat shumë mendime interesante. Do të shikojmë një material filmik dhe do të na japi një mesazh dhe më pas do të jepni ju mesazhe për mjedisin. E dëgjojmë pak me vëmendje? Po. Një sekundë sa t'ingrejmë dhe pak sërën. Let me put that in perspective. If you condense the Earth's lifespan into 24 hours, that's one full day that we have here. Po, okay. Kemi dëgjuar një herë këtë. Po, edhe është shumë e bukur. 3 seconds. And look what we have. Do më thoni pasaj përse për kja. We have named ourselves Homo sapiens, meaning wise man. But is man really so wise? Smart, yes, and it's good to be smart, but not too smart for your own good. Yes, we have split the atom. Yes, we build clever machines that navigate the universe in search of new homes. But at the same time, those atoms we split created nuclear warfare. In our quest to explore the galaxy, rejects and neglects the home that we have here now. So no, that cannot be wisdom. Wisdom is different. While intelligence speaks, wisdom listens. We willingly covered our ears to Mother Nature's screams and closed our eyes to all of her help-wanted signs. Wisdom knows that every action has an equal and opposite reaction, so if we were wise, we would not be shocked when we see storms that are stronger than ever before, or more drought, hurricanes, and wildfire than ever before, because there's more pollution than ever before, more carbon, more trees cut down than ever before. At a record pace, we've increased the extinction of animals by 1,000 times the normal rate. What a feat. In the next 10 to 100 years, every beloved animal character in every children's book is predicted to go extinct. Lions gone, rhinos gone, tiger, gorilla, elephant, polar bear gone in 3 seconds. Species that have been here longer than us will be gone because of us in this 3 seconds. In an existence shorter than a Vine video, we turn the circle of life into our own personal conveyor belt. Somebody, anybody, help. We were given so much, the only planet in this solar system of life. I mean, we are one in a billion. No, actually, scientifically, we are one in a billion, trillion, trillion. That's a one followed by 33 zeros. And I don't want to get too spiritual, but how are we not a miracle? We are perfectly positioned to the sun so we don't burn, but not too distant so we don't turn to ice. Goldilocks said it best. We are just right in this paradise where we are given medicine from trees, not coincidentally, but because like the song says, we are family, literally, everything, every species is connected genetically, from the sunflower to the sunfish, and this is what we must recognize before it's too late, because the real crisis is not global warming, environmental destruction, or animal agriculture, it is us. These problems are symptoms of us, byproducts of us, our inner reflection, loss of connection has created this misdirection. We have forgotten that everything contributes to the perfection of Mother Nature. Corporations keep us unaware and disconnected, but they have underestimated our strength. Contrary to popular belief, millions are waking up out of their sleep, seeing our home being taken right up under our feet. We cannot allow our history to be written by the wicked, greedy, and moody. It is our duty to protect Mother Nature from those who refuse. Call me crazy, but I believe we should have the right to eat food and say with ingredients we can pronounce and drink water that is clean, marvel at trees, breathe air free of toxins. These are natural rights, not things that can be bargained for in Congress. They want you to feel powerless, but it's true said that something as small as the flutter of a butterfly's wing can cause a typhoon halfway around the world. But when enough people come together, we too will make waves and watch the world into a new era filled with love and connection. For all without oppression, but it is up to you. Yes, you watching this behind the screen to make the effort because time is of the essence, and only together can we make it to the 4th second. Atyre, kjo ishte edhe mesazhi
Na erdhi në një forum shumë të veçantë, në një forum repi. Por unë do doja që ju tani jepni ju një mesazh por para se të fillojmë. Çfarë mësuat nga ky mesazh? Po Dario, mësuaj. Që ne si speci që kemi ekzistuar në planetin ton, kemi pak se 3 sekonda, dhe në këto 3 sekonda ne gati e kemi shkatruar planetin dhe vetëm për pak i gjë ne mund ta shpëtojmë atë. Pasi ne kemi një në 1 trilion. Bravo. Kevin? Që i tërë planetit tokë është në dorën tonë dhe ne duhet ta mbrojmë atë. Pasi ne kemi ato aftësi që mund ta rregullojmë gjërat që kemi prishur vetëm në pak kohë. Vetëm në pak kohë. Mirë, unë tani do doja një mesazh nga ju. Çfarë mesazhi do jepni ju në lidhje me mjedisin? Elio. Që duhet ta mbrojmë mjedisin sa më shumë dhe në qoftë se nuk e mbrojmë, brezat tanë nuk do jetojnë më dhe nuk do jetojnë më. Pra ne duhet të mbrojmë edhe për pasardhësit tanë, se nuk kemi vetëm ne. Shumë mirë. Aulona, një mesazh të shkurtër. Mjedisi pastër sot, shëndeti mirë nesër. Bravo. Tjetër, një mesazh tjetër. Kevin e ka ngritur dorën si gjithmonë. Kroiza, një mesazh. Me radhë. Kroiza? Kevin? Po, mësuesja. Po, mësuesja. Duhet të mbrojmë një disin, sepse ai na mban edhe gjallë. Shumë mirë. Endi, një mesazh. Me radhë, një mesazh. Çfarë mesazhi do na jepi Endi për mjedisin? Se kam menduar akoma. Mirë, mendoje mirë, është shumë e rëndësishëm. Melina? Melina? Duhet të mbrojmë mjedisin dhe kafshët që jetojnë në të, sepse vetëm ne mund ta bëjmë një gjë të tillë. Bravo. Emi? Çfarë mesazhi do ju jepi të gjithëve? Ne duhet të mbrojmë tokën sepse është i vetmi planet me jetë dhe nuk Bravo. Shumë mirë, Abigail? Mësuese? Abigail? Mjedisi është shtëpia jonë edhe ne nuk duhet të dëmtojmë atë pasi ne e kemi në dorë jetën tonë. E kemi në dorë dhe në shtëpinë tonë. Mësuese? Briana? Briana? Briana po na dëgjon? Është era e dytë që përmendim Briana. Po Briana, i mbani mikrofonat të hapur. Mësuese? Vivian? Të mbrojmë mjedisin tonë që edhe ai të marrë frymë lirshëm. Shumë mirë, shkurt dhe sakt. Dioni? Duhet të mbrojmë mjedisin tani para se të jetë shumë vonë. Shumë e drejt, shumë e drejt. Teri? Teri? Po zysh, po. A mesazhi do na jepi ti në lidhje me mbrojtjen e mjedisit? Që ne do të mbajmë tokën pastër për një ajër më të pastër dhe më të shëndetshëm. Shumë mirë, shumë mirë. Tjetër, më pëlqeu fakti që dhe mesazhet tuaja ishin shumë pozitive dhe jam e sigurt që ju jeni shëmbull për këtë. Dhe ne kemi bërë edhe në shkollë, kemi bërë një projekt dhe mua më ka ardhur shumë mirë që të gjithë jeni përpjekur dhe keni bërë më të mirën tuaj të mundshëm dhe keni treguar me shembuj se si ju konkretisht keni shërbyer pozitivisht në mjedis. Madje na e keni dërguar dhe foto duke na e treguar konkretisht veprimet tuaja. Dhe unë ju përgëzoj për këtë. Dhe ty shtëpije do të keni pikërisht lidhur me disa nga shëmbojt.
të analizoni disa prej problemeve mjedisore që ka aktualisht në vendin tonë, por dhe në mjedisin natyror të zonës ku ti banon. Pra, kur themi flasim për zonën, për vendbanimin tënë, evidentoni faktorët që kanë ndikuar mbi këto probleme, pra cilët kanë qenë faktorët që i kanë shkaktuar këto probleme. Keni gjithashtu mënyrat se si banorët e zonës tënde i kanë shfrytzuar pasuritë natyrore, që janë, i kanë shfrytzuar në mënyrë më të mirë, apo jo të mirë. Të shikoni nëse ka pasur bashkëpunim midis komunitetit dhe qeverisjes vendore në zonën tuaj, dhe kjo a ka qenë në funksion të mjedisit. Mund të përgatisni një raport të shkurtër për gjithë veprimtarinë e njeriu në mjedisin natyror të zonës tuaj. Unë ju falenderoj, kemi pyetje të tjera? Jo. Gjëse? Përdon. U bëjmë të pesta ato dhe tyrë shtëpia? Mund të përgatisësh një raport të shkurtër duke ju referuar nga një nga dy fjali për secilën nga ato. Po dhe tyrë ndaj, hedhësh në klasërum sa harrojëm. Po pa tjetër, unë e gjithmonë e edhim. Gjithmonë pas më basi mbaroj mësimin e edhe. Unë ju falenderoj të gjitha. Ju uroj një ditë të mbarë. Do të shihemi së shpejti. Mirupafshim. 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 Ja të bëjmë edhe pak mbylljen, sepse dhe kompjuteri ka këto nazet e veta ndonjëherë, e gjithë këto linja të ngarkuara.